Vendosur pra që të pezulloj procesin zgjedhor në Federatën Shqiptare të Futbollit. Por diskutuar në lidhje me këtë zhvillim, jo pak të rëndësishëm, por edhe me atë se çfarë ka ndodhur në FSHF dhe me futbollin shqiptar gjatë këtyre viteve, në komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it kam zotin Rudi Vata, ish kapiteni kombëtares shqiptar të futbollit nga Mali i Zi. Rudi, mirëdita, të përshëndes nga Tirana. Përshëndetje. Faleminderit, kënaqësi që jemi së bashku. Në fakt, një vendim i gjykatës Tiranës gjatë ditës djeshme që në një farë mënyrë ngriu gjithë procedurat e Federatës Shqiptare të Futbollit për asamblen zgjedhore 2 marsit dhe e ka pezulluar derisa të shqyrtohen gjithë ankimimet që janë bërë me zgjedhjet e shoqatave rajonale, bën që ky proces të ngri. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë? Mendoj që ndoshta për herë të parë është marrë një vendim shumë i rëndësishëm, një vendim shumë me vlera, një vendim që me të vërtetë mund të ndryshojnë edhe perceptimin se si kanë funksionuar gjanat, jo vetëm në institucionin e Federatës Shqiptare të Futbollit, por në përgjithësi në institucionet shqiptare. Është një vendim që dërgon sinjale direkte që pra në Shqipëri po fillon e funksionon ligji, në Shqipëri nuk ka më njerëz absolut që mundën me sunu dhe me tregtu vendin dhe resurset e vendit si mos dëshirave dhe epsheve të personave individual që janë tashmë nuk i kenat nevojsh me i than me emër, sepse vendi jonë ka vujt për këtyne njerëzve, populli joni ka pas pasojat këto 30 vite, futbolin për gjusti këto 20 vite, ka marrë një denim të pa merituar nga njerëz pa përgjeqëm, nga njerëz të cilet kanë funksionu vetëm për qëllime personale, për qëllime nepotiste, për qëllime me klane, dhe sigurisht shumë breza të ri dhe shumë djem të ri dhe vajza që mund të kenë linë me talent dhe me pasion, jo është prej një anër mes, sepse vetë sistemi ka ka një tijlë për sistemi qokave, nepotizmit dhe formave korruptive. Të kuptoj. Mendon se ky vendim i gjykatës dhe ky zhvillim do të bëjt mundur që në Federatën Shqiptare të Futbollit të ketë një gardë të drejtë dhe pa kontestimet, cilat për ish vërtetës deri më tani kanë qënë të shumta, dhe jo më kod gjykata vendosi që të pezulloj, le themi, këtë proces zgjedhor. Sigurisht që njerëzit do të nërgjetësohen. Sigurisht që njerëzit Shqipëri kanë marrë forcë nga mështetjet artificiale. Shumë njerëz janë pontu artificialisht në pozicionet pa meritume, dhe është shumë ka lajkë të njerëz edhe me ishpu, sepse janë artificialisht pra të pozicionu, dhe sigurisht që jetoj me njënjën e frigës, një njëri me nërgjegje, një njëri që ka ba gabime, një njëri që nuk e ka ba të punë si që ka meritu, pra vend i punë që jam i sigur që jeton me atë njënjën e frigës, me atë emocionin negativ që e pret momentin, por mundohet ta zgjasë sa ma shumë. Kështu që ky vendim i gjykatës mendoj që është vendim me vlera, ka qush. Ne mos mendoni ju që ne jena një ratë shumë të rime që neve sfidojmë. Populli shqiptar normalisht është popull fisnik, popull i nënshtrum, normalisht popull i varfër, zakonisht njerëzit e varfër janë njerëz që nënshtrohen kalaj, po kjo është faji i popullit tonë, kjo është faji i këtyne mini diktatorave që kërkojnë bahen diktatorat mlejnë për mënyrë që ta kenë pushtetin sa ma shumë dhe të sundojnë si mas zakoneve ty në personale. Unë mendoj që është një sinjal i fort, një sinjal i cili duhet për me fillu mullan, dhe shpresoj që këto sinjale të jenë fillimi pra këmbanat e para të nëshimeve për mirë në vendin tonë, sepse nuk ka ma ketë se pun t'janë vendin tonë, dhe sidomos në futbol nuk ka ma keq se gjanat kanë shku deri në këto momente. Federata Shqiptare e Futbollit, edhe vetë Zoti Duka, kanë bërë, le themi,
si që quajmë gjumë popullore një syqor dhe një veshur dhe vjojnë gjitha procedurat. Thonë që asamblea do të mbahet në 2 mars, di është zhvilluar një aktivitet, një strategji e futbolit 2022-2025. Si e komenton? Sigurisht, është si puna ati të mytunit tani që kërkon me kap një komordare me zgjedhjet dhe sigurisht që federata do të losin blofet e veta, sigurisht që aty ka shumë njerës që kanë ba blofe, kanë ba shantajet nëshme dhe shumë njerës dhe shumë situata njerësit e vërtetë, njerësit e drejtë kanë humbë për shantajet dhe blofet që kanë ba këto njerës. Dhe gjykata është gjykatë, edhe drejtësia e kupton që është drejta, që është pa drejta. Nifet reputacioni njerëzve, gjithse kush ka një kurikulum, ka një CV, dhe kush t'i rënë menja që përvec sa asaj që ban njetë, nuk mund është me kënë dikush tjetër. Gjithë këto njerëz që mendojnë që mshehen me petku në sundiptarit, gjithë kanë reputacionin e tyre, dihet se kush janë, e kuptohet kjartë se qëfar vlera shkanë. Dhe ato vetë e dinë se kush janë, por vetë sistemi ato i ka, pra si që thash, artificialisht i ka pumpu, i ka fry, dhe këto kanë menu që janë gjithmonë pa prekshën, untouchable, si thush. Por vjen një moment që njerëzit të reagojnë dhe sigurisht që sistemi i drejtësisë duhet me funksionu si që është për funksionu, faktet duhen marë parasysh, dhe duhet mi lanë qezarit atë që i takon qezarit. Rudi, ka një... Me i këthy futbolit dignitetin dhe me i këthy futbolit njerës të pasionit, njerës të sakrificave, njerës që me të vërtet kanë dëshirë me ba nështëta gjanat vogla, sepse jo gjdo njëri mundet me ba gjanat vogla, po si në Anë Tereza thot, ka thana shprehen e saj, ne nuk kena mundësi me bëa tanë gjanat mlaja, po kena mundësi me bëa gjanat vogla me dashnit male, pra me dëshirë. E këtjo mungon në shqiptarizmi, sepse këto kanë qef me bëa gjanat këqia me interesin matë malë shpirtit tyne. Shtu që duhet në rrugë kjo modul punet dhe modul funksionimit. Rudi, ka prej disa ditësh në Tirani delegacion të UEFA-s me disa vëzhgues për monitorimin e gjithë këti procesi zgjedhor. A të regon kjo faktin që ka pasur probleme të mëdha dhe a mendon se do di UEFA le themi të jetë paka shumë e pa anshme dhe me atë raport që ata do të përgatisin të vlerësojnë gjithë shka ka ndodhur? Pa atëherë, delegacioni UEFA-s vjen tek një vend me probleme, vjen tek një vend që ka reputacion për manipulime, vjen tek një vend që normalisht këtu ankohet hajduti që po më duen me mvjallë. Kupton? Edhe këto njërës janë njërës të kualifikum, janë njërës të cilët janë të betum për me ba matë mire në tyne për institucionin e UEFA-s dhe ato nuk vinë me mendimin që ky presidenti i federatës shqiptare të futbolit që nga antar ekzekutivit të UEFA-s, sepse antar ekzekutivit në historinë e UEFA-s kanë kënë me qimëra persona dhe nuk i njefë kush se kush kanë kënë, sepse janë aty për me marë vendimet drejta, vendimet pastër. Këto njerëz vinë me marë informacionin e duhur dhe sigurisht e kanë për detyrë për të informu nga gjitha palet. Dhe në fund dhe të bajnë dhugarit se si është situata dhe shpresoj që tjenë të kenardhë me një mision serios, sepse shpesh herë vinë me misionin për qëllimet edhe ato kanë qëllimet personale, për shumë të seferin, interesi ti është që të ketë një vot nga Duka, ose të ketë një ofertë tjetër që unë du jem shtetësi jodë dhe do të ofroj në këtë Balkanin të unë t'i garantoj 3-4 vota, se kështu funksionon në gjitha sistemet. Edhe atyme sigurisht që intereson me ken edhe një etap tjetër, edhe një mandat tjetër. Por, njëtën ko, ato duhet kuptojnë që nuk mumen me utal me djerësen e me sakrificën e njerëzve që kanë dëshirë me rritë njerës të fmi të mirë, fmi të shneqën, fmi të mërshën. Dhe sigurisht që janë të angazhumë me seriositetin matë malë dhe do të gjitha faktët që do të mlelin, do t'i analizojnë dhe duke par edhe situata që kanë kalu futbolin vite më rralë, sigurisht që do të analizojnë
edhe strukturat e Federatës Shqiptare të Futbollit, edhe njerëzit që kanë marrë pjesë në gjithë këto organizimet e famshme që kanë ndodhur. Pra, shpresoj që ta kemë marrë me seriozitet, po jo se janë këto, domethënë shpëtimtarë të tokës, ta janë njerëz që paguhen nga fondet e futbollit për me marrë vendime të rëndësishme për futbollin. Ato trompetojnë fjalën fair play, no racism, me këto domethënë gjithë fjalë kundra racizmit. Po këta janë njerëz që janë punësuar për me marrë vendime të drejta dhe jo të njëanshme, kështu që kujt i rën mendja që do ketë aty nërhymje, sigurisht që do tentojnë, por nuk guxojnë me gabu, sepse strukturat janë të qarta, institucioni i futbollit, UEFA është një institucion tepër i rëndësishëm dhe duhet të ruajnë pozicionin neutral. Rudi, çfarë le të themi i ka dhënë apo i ka marrë Armand Duka futbollit apo FSHF-së gjatë këtyre 20 viteve, dhe pas 20 viteve, ka ardhur koha që në futboll, ose më saktë në drejtimin e futbollit, të ndryshojë diçka? Po, jo vetëm Armand Duka, me futbollin kanë përfituar shumë njerëz që s'kanë pas lidhje me futbollin. Gjithsesi, këto kanë situata në Shqipëri, dhe po ta shikosh në Shqipëri, gjithë botën njerëzit që kanë një CV të pasur, një kurrikulum me vlera, një edukim, një eksperiencë madhe, gjithatë ato njerëz pak a shumë janë edhe njerëzit që promovohen, kurse në Shqipëri normalisht janë bërë të famshëm edhe njerëzit e pa edukum, njerëzit pa shkollë, njerëzit ignorant, më të thonë, janë bërë të pasur njerëzit me 4 klasë shkollë, kështu që kjo s'ndodh në një shoqëni moderne të zhvilluar. Por që i ka marrë Armand Duka futbollit, i ka marrë gjithë shka që farë ka pas nevoj me i marrë, dhe me i lanë i ka lanë shumë pak nga jo që kishte pas mundësi me i lanë. Sepse jo se s'ka kënë nështa edhe dëshira ti me i lanë, por vetë orientimi, vetë mënyrat se si ka funksionu sistemi shqiptar, ja ka diktu edhe Armand Dukës mu sjellë si gjithë lojtarët e tjerë që kanë menduar që janë lojtarë të rëndësishëm në Shqipëri. Sigurisht që janë ndërtu 2-3 stadiume rikonstruktuar, sigurisht që janë bërë këto sepse ishte dashmi i bërë, se jenë në vitin 2022 tani edhe trumpetojmë që kena bërë stadiume të tjerë zakonshme, në një kohë një vend që është si Hungaria, nuk ka qytet e nuk ka vend që nuk ka stadiume të reja moderne, që ka që qeveria dhe federata janë angazhu me bërë një revolucion tjerë zakonqëm. Pra, kanë bërë shumë pak, ishte dashë me bërë shumë ma shumë, por mënyra se si i masin gjanat në Shqipëri, ka bërë dhe gjërat mira, nuk ka bërë vetëm të këtësia. Këtu, kjo pytje nuk arime e kuptu se si ka mundësi që me egzistu mentalitetin e njerëzve, sepse ti kur merë përsi për me përmtu e me ba punt, nuk merë përsi vetë me ba dhe punt mira dhe punt këqia, po merë përsi për me ba vetë unë punt mira, sigurisht që gjatë rrugës dhe të gabosh, sepse nuk je edhe Einstein me kenë, edhe Steve Jobs me kenë, mund është me gabu, por kur gabon dhe din që gabon dhe vazhdo me gabu për një qëllim të caktum, për me përfitu i grup njerëzish, kjo nuk është gabim, kjo është krimë. Rudi, nuk e di sepse mua shpeshherë më kujtohet se kam qenë, e kam dikur si gazetarë, asamblenë e 2010-ës kur ju kandiduat. Shpeshherë edhe riktheheni që ta përmendni, nuk e di shumë shkurtimisht nëse mund të më thuash pishmani që të ka ngelur nga jo garë, dhe nuk e di, e ke më ambicie ose e ke pasur dhe le të themi në këto zgjedhje dhe çfarë ka bërë që të mos kandidoje? Jo, atëherë unë kam pas shumë ambicie, e kam pas energjin, kam pas ambicien, edhe sincerisht jam fut të tush me 100% që në temë. Por ajo që më ka, si të tush, më ka të rishtu shumë, më ka të rishtu sjellja e njerëzve. Në ditën e asambles, ka ka një atmosferë aty njerëzish si në përka, gjithi kuptoshe që ishin të qëllimet. Po, sigurisht, në durës. Në më hanë, unë kisha marë përëmtimin që do të marrë disa vota. Sinqerisht, unë kisha balë një loj marveshjet me Refik Halilin që unë nuk kisha ambicje për me kenë
presidenti federatë shqiptare futbol, ambicja ime ishte ndoshta në qofse ai do të arritet me të votat me përfundim në rolin e drejtorit teknik të federatë shqiptare të futbollit, dhe sigurisht që votat e mia ato që do të marrsha do kisha thënë I kishim rad dakord që do të kalonin tek votat e Halilit, jo se Halili ishte në një superstar në futbol, por ajo ishte pozicioni jem që u pozicionova. Pra, isha kuna një sistemit, sigurisht që ka pas njerëz që kanë vullë dorën në kokë për kokë qunit që do kesh votën tene, ka pas njerëz që më kanë thënë gjaku jem me gjakun tënë është një gjak, edhe ti e ke votën sepse jenat një krahinet, po? Ka pas njerëz që ma kanë premtu sepse kena pas shoqni qysh në hapat e parë në Vogli, pra burra që ja kisha kërku votën, jo për më malon mu si shok, si mik, por thjesht edhe kishim ra dakord që edhe I kisha kërku mos me malon mu votën në qovë se ja kishim premtu Dukës ose Halilit. Por, kjo, dhe ma në ka shgënyu me mashkulli që nuk ishte I zoti me ba burin. Edhe ajo më ka të rishtu, se si ka mundësi që mashkulli, që ka linë mashkull, një ditë bëhet burë, dhe tjep një fjalë, një përëmtim, dhe nuk e manë. Kjo më ka habit shumë. Edhe më ka lanë një lëjë si tush të rishtimit, sepse unë si burë kam linë, mos me të rathtu, kur. Edhe atë fjalë, kur e japë, mundohem me e lanë të u bazu tek ajo që unë mundem me ofru, ose nuk e japas pa. Por gjithësësi, nuk e kam ma ambicje, kjo është 1000000% e sigurt, nuk e kam ma dëshiren, sepse kam për planet tjera dhe jam I sigurt që jam në pozicione shumë të rahatshme në punën që baj dhe në jetën që baj, por dëshira jam është që futbolli I vendit tem mu managju nga njërës të përgjeqëm, nga njërës të nërshëm, nga njërës që kanë pasionin, kanë vizionin, dhe gradualisht nështë ta me hapat vegjel, me fillu edhe me nërtu një sistem të ri, një sistem I cili mund që shërbej dhe ka për të shërbyn që ose fillon dhe nërtohet, brezave që dolinin ma vonë. Rudi, shumë shkurtimisht për të mbyllur me batutë se ne kemi mikun tuaj, presidentin e Republikës, zotin Meta kemi ftuar sot në orën 18 në një program televiziv në emisionin Kontrast, po Celtiku ku ju keni luajtur edhe jeni patjetër tifoz edhe ju edhe presidentin mbrëm humbi në Europa League. Po shiko, futbolli është futboll edhe kur humbet, por Celtiku është klub I madh, sigurisht që është klub me 70.000 tifozë në stadion, nuk është skuadër e madhe Celtiku, por klubi është I madh, klubi është tradicional, është një klub I madh, pasioni, dëshira, energjia është e jashtëzakonshme. Por sigurisht ka rrugë me ba për me mrit në nivellet e championsit e skuadrave të mëdha. Edhe aty kanë mundur me ndryshu strategjit, por sigurisht nuk kanë dalë tek formula eksakte, por është një klub I shëndetshëm në aspektin financiar, është një klub që këto vitet e fundit, këto 10 vitet e fundit në kampionatin skocez ka qenë pothuajse dominant. Mbrëm kemi një Glasgow Rangers, klub domethënë rivali kryesor, armik I përjetshëm I Celticut, pra I një kampionatit skocez që fiton në Dortmund 4-2. Pra janë klube që kanë traditë, presidenti sigurisht që është një tifoz pra shumë I madh I ekipit të Celticut, sepse nështë a kjo dëshiri ka linë kër e ka pa që ato tifoza janë të atilë, se unë e di që presidenti është Milanist, ma atë që është në Vogli, por kër ka arritë me kuptu se si janë tifozat e Celticut, dhe kër ka arritë me nërtu një loj marvanjet me to, ka kene pa shmangshme ajo kimia pastoj, dhe gradualisht është rritë dhe adrenalina edhe është këthyni një tifos të cilin ato e vlerësojnë, por allo unë jam krenar që normalisht Shqipëria përmenet në Britaninë e Madhe, sepse tifosat e Celticut janë tepër të rëndësishëm, jo vetëm Britani, por në gjithë botën, dhe në këtë aspekt presidenti ka një liknatësi edhe një loj adrenalinet, sigurisht që më vjen këtë që mram nështë është mërzit, sepse humje është humje, por loja luhet për sëri dhe ka plot fitore për parë. E qartë. Rudi, falemderit, të rojnë ditë në barë.
Gjithashtu dhe juve, kalofshi bukur. Ishim në këtë komunikim me ish-kapitenin e kombëtarjes Rudi Vata për situatën me procesin zgjedhor në Federatën Shqiptare të Futbollit.